Ish trajneri Eriksson bën rëfimin tronditës më ka mbetur një vit jetë. Ish trajneri anglis Seven Goran Eriksson ka rëfyer se ai është diagnostikuar me kancer dhe se në skenarin më të mirë ai ka vetëm edhe një vit jetë. Të gjithë mund të shohin se un kam një sëmundje që nuk është e mirë dhe të gjithë supozojnë se është kancer dhe është, por un duhet ta luftoj atë sa më gjatë jetë e mundur. Un e di që në rastin më të mirë është rreth një vit, në rastin më të keq edhe më pak, ose në rastin më të mirë mendoj edhe më gjatë. Nuk mendoj se mjekët janë plotësisht të sigurt, është më mirë të mos mendosh për këtë. Ju duhet të mashtroni trurin tuaj. Mund të mendoja për këtë gjatë gjithkohës dhe të ulesha në shtëpi dhe të thosha se jam i pafat, ka thënë ai. 75 vjeçari që i angli në finalet e Kupës së Botës në vitin 2002-2006 duke humbur në çerek finale në të dy rastet, si dhe në Euro 2004, ai gjithashtu trajnoi ekipe si Benfica, Roma dhe Manchester City gjatë karrierës së tij prej 4 dekadave. Në shkurt të këtij viti ai u largua nga roli i tij në klubin suedez për shkak të çështjeve shëndetësore.